Që populli shqiptar, mërgatë të nderuar, që kjo Avni Arifi, po ja nisin tashti me ju tregu me drejt opozita dhe militantët e opozitës me shtu propagandën se Kurti po e çon Kosovën drejt në zgjedhje. Mani populli shqiptar e nderuar mërgatë, mos besoni në teoritë edhe thashethemet në manipulimet e militantëve të opozitës. Po, në qoftë se dikush e çon Kosovën në zgjedhje, tri herë e kanë çu në zgjedhje opozita. Në qoftë se e çon dikush në zgjedhje, ka me çu apet opozita në zgjedhje. Kjo është fakt. Pse? Sepse nuk kombinohen që s'di sa herë i thirr tashti edhe në qoftë se në detyrë presidentja e Kosovës i thirr opozitën për me koordinu për zgjedhjen e çështjes të presidentit, nuk shkojnë. Nuk shkojnë. Dhe kjo tregon bllokadë. Kjo tregon bllokadë. Albin Kurti nuk i ka votat për presidente ose presidentin e Kosovës. Kështu që vijnë votat e opozitës. Mos lejoni me ju manipulu, në qoftë se dikush e bën bllokadën, o tu e bo bllokadën, atëherë veç opozita. Në qoftë se dikush e çon Kosovën prap në zgjedhje, është opozita. Thjesht.